Ishte një mandarian në fakt i cili bën fjalë për turin e partë të vizitave që zhvillon në Europë presidenti amerikan Joe Biden, një material i përgatitur nga kolegja Suada Mehmetaj dhe që na fut drejt për drejt në temë në fakt, sepse për këtë çështje do të flasim në studio live në këtë moment në hapësirën e intervistës, kam kënaqësinë të kem kolegen Suada Mehmetaj për të bashkëbiseduar. Suada, kënaqësi të kemi në studio. Gjithashtu Megi, të flasim sidomos për zhvillimet ndërkombëtare aty ku është edhe le të themi edhe sfera ime ajo që edhe mbulojmë. Dhe është më tepër Amerika. Patjetër. Kemi vizitën e kreut të shtëpisë së bardhë, një tur takimesh që referohet 8 ditëve me krerë të ndryshëm të shteteve, por edhe në summit edhe konferenca. Cili është qëllimi i këtyre vizitave të ndërmarra nga Biden dhe ku do të fokusohen ato? Në fakt, Megi është ajo që quhet ose ndryshimi i politikës së jashtme amerikane nga America First, që ishte politika e Donald Trump për 4 vite, tani më Biden, presidenti i ri i Shteteve të Bashkuara, synon të tregojë edhe një herë që politika e Shteteve të Bashkuara nuk është më e fokusuar vetëm brenda vendit, është e fokusuar në arenën ndërkombëtare, kërkon të ringjall edhe një herë ose të rikthej besimin e aleatëve perëndimor të Shteteve të Bashkuara tek administrata amerikane, besimin se ky bashkëpunim mes aleatëve perëndimor do të forcohet dhe kërkon edhe një herë ta kthej Shtetet e Bashkuara një faktor qendror në politikën ndërkombëtare. Fakti që vetëm pak orë përpara se të niste fluturimin e tri drejt Evropës, deklaroi që Shtetet e Bashkuara do të dhurojnë deri në 500 milion doza vaksinash për aleatët, për vendet e tjera. Fakti që kërkon të ndikojë, le të themi, në ndryshimet klimaterike, tregon vendosmërinë e administratës Biden për të shfaqur, le të themi, si një faktor qendror në politikën ndërkombëtare. Në doja ndalesha pak në atë se çfarë ka thënë Biden për vizitën e tij në çdo pikë gjatë udhëtimit. Ai është shprehur se do të bënte të qartë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë kthyer dhe demokracitë e botës po qëndrojnë së bashku për të trajtuar sfidat më të vështira dhe çështjet që kanë më shumë rëndësi për të ardhmen. Si duhet ta kuptojmë këtë, Suada, duke qenë se një interes të veçantë ka gjithashtu edhe për vendet e Ballkanit perëndimor, e ndërsa pam edhe një raport apo një urdhër ekzekutiv të firmosur nga vetë Biden për çështjen e sekuestrimit të pronave apo të pasurive të personave të cilët janë përfshirë në listën non grata të SBA-ve. Po, në fakt që në momentet e parë në zyrën e shtëpisë bardhë, Biden ka tentuar të tregojë edhe një herë me politikat dhe deklaratat e tij se do të rrisë ndikimin në çdo shtet në hapësirën ndërkombëtare. Vetë fakti që para dy ditësh u mor edhe një urdhër ekzekutiv i dal nga vetë zyra e Biden, pikërisht për pasuritë për bllokimin e pasurive të personave non grata, kësaj here edhe në Shqipëri tregon se vet administrata e tij, vet Biden personalisht është i angazhuar për të rritur ndikimin e tij në ruajtjen e stabilitetit në rajonin e Ballkanit edhe në luftimin e korrupsionit, atë që e konsideron edhe vet Biden dhe administrata e tij një nga shtyllat kryesore, le të themi, për krijimin dhe ruajtjen e stabilitetit në secilën prej shteteve. Përfshirja e Shqipërisë në këtë urdhër, le të themi, ekzekutiv është një risi sepse deri tani në këtë urdhër, le të themi, kanë qenë të përfshirë vetëm vendet që kanë qenë pjesë e ish Jugosllavisë. Po pse mendon se ka ardhur edhe përfshirja e Shqipërisë pikërisht në këtë moment që shteti amerikan udhëhiqet pikërisht nga Biden? Vet fakti që Biden kërkon që rajoni i Ballkanit, le të themi, Ballkani të përmirësohet dukshëm, të ketë një angazhim ose një, le të themi, antarësim të tyre në strukturat transatlantike, deri diku ne tani më jemi pjesë e NATO-s, po nga ana tjetër vendi është një nga vendet aspirant për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian dhe një nga faktorët pengues ka qenë pikërisht korrupsioni. Po. Dhe vetë ky vendim i administratës amerikane tregon se vetë Biden dhe administrata është në krah të qytetarëve shqiptarë, në krah të administratës shqiptare për t'u antarësuar dhe për të ecur më tej në hapat e integrimit. Dhe një vendim i tillë tregon që vetë Shtetet e Bashkuara duan që të luftohet
të kemi hapa konkret, le themi, ose luft konkrete kundër korrupsionit në mënyrë që vetë Shqipëria, qytetarët shqiptarë të marrin atë që meritojnë, integrimin, le themi, dhe të marrin atë që një qeveri dhe një situatë, le themi, të qëndrueshme me një stabilitet të brendshëm. Pra, e ardhmja për cilën bën fjalë Biden prek edhe proceset që ndodhin në vendin tonë, qoftë me mënyrën se si kanë funksionuar deri dje, si po shkojnë dhe si do të shkojnë. Po, në fakt kjo është qëllimi kryesor, që ne të krijojmë institucione dhe çdo gjë institucione të qëndrueshme pa korrupsion në mënyrë që të krijohet edhe një ardhmë e qëndrueshme. Dhe sa kohë ka persona të cilët kanë influencë, persona të cilët deri diku kanë pasuri të mëdha dhe që mund të ndikojnë deri diku në destabilizimin e situatës brenda Shqipërisë dhe më gjerë, normalisht që këtë gjë administrata amerikane me anë të këtij akti, urdhri ekzekutiv, ka treguar se nuk do të qëndrojë në krah të këtyre personave dhe do të ndërhyjë. Ky është, le të themi, mesazhi më i fuqishëm që mund t'jepte administrata Biden, pra që tregoj se është në krah të institucioneve dhe që do të luftoj korrupsionin me gjitha format e mundshme. Po, sa e rëndësishme është, pikërisht që vjen në këtë moment kur dhe ne aspirojmë të jemi pjesë e Unionit dhe të Bashkimit Evropian, dhe aqë më tepër të ketë, le të themi, edhe kontrollin e autoriteteve amerikane, një vend si i Yni, dhe që normalisht edhe për mënyra se si ka qeverisur deri ndje, kemi parë që kanë qenë gjithmonë të interesuar për çështjet e sigurisë, tashmë vëmendja është tek institucionet, tek demokracia dhe tek korrupsioni. Fakti që deri diku tani nuk është më siguria, le të themi, pika kryesore e fokusit të politikave të jashtme, do të thotë se deri diku vendi, rajoni është i sigurt. Tani më është e nevojshme që të luftohet një nga plagët më të mëdha të shoqërisë tonë dhe të rajonit vetë, sepse nuk është të jemi të sinqertë, nuk është vetëm Shqipëria ajo që vua nga korrupsioni, po fakti që administrata amerikane tregon që është pran institucioneve, tregon një rëndësi, le të themi ka një rëndësi shumë të madhe, për faktin se tregon një interes në rritje të administratës Biden, ka një interes që vazhdon tregon, le të themi, që ne do të jemi pran jush në çdo sfidë që ju do të keni dhe do të luftojmë korrupsionin dhe do të krijojmë pikërisht një fakt ose një datë që është tetë kritike, le të themi, sepse me 22 qershor pritet që edhe të vendoset një nga datat më të rëndësishme në lidhje me procesin e antarësimit të Shqipërisë në BE. Dhe gjitha këto të mbledhura së bashku, le të themi, tregon se vetë pozicioni i, le të themi, administratës amerikane është të jetë kysh dhe i rëndësishëm në atë se çfarë do të ndodhë me Shqipërinë dhe rajoni ditet në vijim. Por në fakt është një periudhë që flitet shumë në lidhje me atë se çfarë është duke bërë Amerika për vendet e Ballkanit perëndimor dhe aq më tepër me Shqipërinë, kur pam të futur në listën e zez non grata edhe Sali Berishën dhe familjen e tij Suada. A do thotë zbardhje e një vendimi të marrë pikërisht për këtë çështje non grata edhe futja e Shqipërisë në këtë lloj raporti, në këtë lloj urdhri ekzekutiv për sekuestrim pronash, për ndalim personash? Si gjukon? Në fakt, vetë fakti që ky akt u bë publik vetëm një ditë pasi kongresmenet, një kongresmen republikan i kishte kërkuar deri diku, le themi, llogari sekretarit të shtetit Anthony Blinken në lidhje me këtë gjë, sepse Liz Zaplin gjatë një videokonference i kërkoi pikërisht se pse është përfshir zoti Berisha në këtë listë dhe fakti që ky akt administrativ u bë publik vetëm pak orë, më pak se 24 orë më tutje, tregon se deri diku fakti që vetë ish presidenti dhe kryeministri është përfshirë në këtë listë dhe ky akt administrativ për i akuzuar deri diku për korrupsion dhe le të themi përfshirë në veprat të cilat e dëmtojnë stabilitetin dhe politikën, le të themi situatën në Shqipëri, e tregon se ky vendim deri diku është edhe i lidhur me listën ose e zbardh e arsyeton edhe vendimin se pse është marrë një vendim i tillë për përfshirjen e tij në listën non grata, sepse vetë akti administrativ thekson që gjithë personat non grata që janë të përfshirë në vepra të korrupsionit ose destabilizojnë situatën në brenda shtetit ose në rajonin e Ballkanit perëndimor do t'u bllokohen pasuritë. Personi non grata në këtë moment
ose të paktën në bazë të vendimit të fundit, është edhe ish presidenti i akuzuar për korrupsion, i bie që deri diku vetë fakti ka bërë një, le të themi, një sqarim jo të drejtë për drejtë në lidhje me atë se pse është marrë një vendim i tillë nga Shtetet e Bashkuara dhe pse është marrë pikërisht tani. E qartë, ndërkohë që është e dukshme, në fakt, influenca që kanë Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe në përmjet të zyrave të tyre diplomatike që kanë se cilin shtetë dhe më tepër edhe të Ballkanit përëndimor, sigurohen për mbarvajtjen e gjithë, por nuk mund të lenë jashtë vëmëndjes dhe jashtë ndëshkueshmërisë që si pas tyre duhet funksionoj si një proces demokratike dhe mënyra se si kanë funksionuar qeverisjet e më parshme në fokusin e demokracisë, të korupcionit dhe të destabilizimit në rajon. Duket një kthim faqeje për politikën e jashtme të Amerikës, kam parasysh që kanë qenë të pakta zhvillimet me të cilat merrej parar si Biden i Donald Trump në fakt. Suada, pse kjo lloj, le ta themi, ndarje një interesi kaq të madh për disa vende që në fakt duhet të jenë në zhvillimet e tilla të jashtme. Në fakt ka qenë një katërvjeçar i mëparshëm, një katërvjeçar që ka pasur një fokus total brenda vetë shtetit. Ka ndodhur kjo për arsye se vetë ish presidenti Trump ka qenë më shumë i fokusuar në forcimin ekonomik të Shteteve të Bashkuara, përmirësimin e situatës ekonomike aty, fokusimin, le të themi, në problemet kryesore me cilën Shtetet e Bashkuara po përballeshin, pastaj edhe një vit i mbyllur, le të themi, nga kriza e shkaktuar nga pandemia. Po. Mund të vi për shumë aspekte ky fokusim, po një ndërto mund të merret edhe vetë fakti ose vetë backgroundi nga vinte ish presidenti Trump. Kishim të bënim me një sipërmarrës që fokusin gjithmonë ka pasur ekonominë. Dhe realisht fokusi i tij për 4 vitet e kaluara ka qenë pikërisht kjo. Po, për të mos komar, le të themi, ose për të mos humbur totalisht, le të themi, muajt e fundit ku kanë nënshkruar disa marrëveshje të cilat kanë qenë ose kanë kthyer edhe një herë fokusin e tij tek politika ndërkombëtare, si marrëveshja e 4 shtatorit për dialogun Kosovë-Serbi ose marrëveshja e Abrahamit, që ishin zhvillime të mëdha. Po që fatkeqësisht deri diku në arenën ndërkombëtare dhe nga ekspertët ndërkombëtar u konsideruan si marrëveshje që u morën jo me dëshirën e madhe për të shkaktuar një ndryshim në ato rajone, më shumë se sa për të siguruar përfitime elektorale nga vetë Trump, duke pasur parasysh që në atë periudhë ai mund të drejtojë ose do të ishte pikërisht në zgjedhjet presidenciale të nëntorit të kaluar. Ka ndodhur ky ndryshim fokusi total nga administrata e Biden për vetë faktin se ai në momentin që është zgjedhur si president i Shteteve të Bashkuara ka deklaruar edhe një herë ne do të rikthehemi tek politika që ka ndjekur ish presidenti Barack Obama 4 vite më parë. Që do thotë ne do të kemi një Shtetet e Bashkuara të fokusuar në krijimin e të mirës së përgjithshme. Jo një Shtetet e Bashkuara të fokusuar në të mirën e brendshme, vetëm në të mirën e Shteteve të Bashkuara, por parin e saj si një aleat, më shumë se sa një qenie e vetme. Dhe pikërisht për këtë arsye, normalisht Biden thekson edhe një gjë. Bota do të jetë e sigurt në momentin që çdo pjesë e saj do të jetë e sigurt. Evropa, që është një nga aleatët më të fuqishëm të Shteteve të Bashkuara, do të jetë e sigurt në kohën që do të kemi një Ballkan perëndimor të sigurt, një Ballkan perëndimor të integruar totalisht në strukturat e Bashkimit Evropian. Dhe si do të bëhet kjo nëse nuk do të kemi një aktor të fuqishëm si Shtetet e Bashkuara që mbështet secilin nga ato shtete? E drejtë është, në fakt, ndërkohë që duke ju referuar edhe vendeve të tjera të Ballkanit, është edhe dialogu Kosovë-Serbi me shumë rëndësi, i cili është vënë në qendër edhe të politikës jashtme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kjo edhe me vizitën që pam të dërguarit special Matthew Palmer në një vizitë në Prishtinë, e ndërsa kemi të parashikuar dhe një takim që pritet mes zotit Kurti dhe Ati Vučić pikërisht në Bruksel në ditën kur do të jetë të hënën që parashikohet të fakte dhe të martën, edhe zoti Biden në Bruxelles, Suada, çfarë presim të re në lidhje me këtë takim, vizit dhe ndikimi që mund të ketë Biden pikërisht në këtë marrëdhënie dyparqëse mes shteteve?
Mendoj, do me thënë, vetë fakti që ky takim është vendosur pikërisht në një datë të tillë, që pikërisht edhe presidenti amerikan do të ndodhet në Bruksel për të zhvillimin e takimeve me krerët më të lartë të Brukselit, tregon një gjë, që Shtetet e Bashkuara së bashku me Bashkimin Evropian, ndryshe nga çështja më përpara në administratën e Trump ku ish presidenti ishte tetë i fokusuar që nëse do të ketë një zgjidhje qoftë nga le të themi shkëmbimi i territoreve që ishte ideja e parë që u hodh nga vetë administrata e tij ose pastaj edhe marrveshja 4 shtatorit po. Me këtë se çfarë do të ndodhë në Bruksel tregohet edhe një herë që administrata e Biden dhe Bashkimi Evropian do të veprojnë të dy palët së bashku për arritjen e atij qëllimit final që duan të dyja palët, njohjes reciproke. Fakti që vetëm para dy javësh kishim takimet midis Miroslav Lajçak dhe Matthew Palmer në Prishtinë, pastaj edhe në Beograd dhe përcaktimi i këtij takimi në më pak se dy javë pas këtyre takimeve që u mbajtën në Beograd dhe Prishtinë, tregon edhe një herë që dyja palët, aktorët kryesorë le të themi, edhe pse aktorë të jashtëm, Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara kanë bashkuar forcat në mënyrë që të arrihet deri diku tek ai qëllimi final që të kemi stabilitetin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Dhe në fakt duhet presim deri në zhvillimin e këtij takimi se si do t'i referohen të gjitha marrëdhënieve, jo vetëm përfaqësuesit respektiv të dy shteteve të Kosovës, Albin Kurti dhe Serbisë, Aleksandar Vučić, por edhe Biden. Le ta themi si një ndërmjetësues mbase për të dhënë atë shkëndijen e mirë të një zgjidhje reciproke të marrëdhënieve tashmë jo të mira. Pavarësisht se fillimisht të dy, le themi të dyja kampet kanë deklaruar që fokusi do të jetë pikërisht tek një nga problemet ose përplasjet më të mëdha që kanë të dyja kampet, asociacioni i komunave serbe në Kosovë, ku njëra normalisht pala serbe insiston në krimin e këtij asociacioni, në anën tjetër me të drejtën e që buron nga kushtetuta e Kosovës, ku ministri i Kosovës Albin Kurti shpreh që nuk mund të ketë një krim të tillë për vetë faktin se nuk pranohet krimi i asociacioneve një etnike në Kosovë në bazë edhe të kushtetutës, por pavarësisht këtyre ndryshimeve shumë të mëdhaja, le të themi, mes të dy liderëve kryesor, ajo çfarë fakti vetë prania e Biden ditën kur do të mbahet takimi në Bruksel, besoj se do të ndikoj pozitivisht në uljen e toneve dhe urojmë drejt një qëllimi ose zgjidhjes përfundimtar ose të paktën rrugës për të shkuar drejt saj. E të shtrohet rruga, sigurisht. Mirë, Suada, do duhet të ndalëshim pak edhe tek agenda që parashikon edhe turin e takimeve të presidentit Biden në Europë. Ka nisur tashmë me Mbretërinë e Bashkuar, e ndërsa pritet edhe në shkrimi kartës Atlantiku të ri, ku thuhet ndër të tjera që do të ketë edhe një vizit me Boris Johnson, i cili në fakt është konsideruar si një Trump i dytë që i ndodhi Anglisë nga Biden të paktën. Ndalemi pak këtu. Po, në fakt do të jetë një agjendë e tembushur, e kanë konsideruar të gjithë, do të jetë një nga agjendat le të themi vazhdimisht për të ditë Biden do të ketë takime me krerë të ndryshëm të shteteve. Fakti që do të nënshkruhet do të rinë nënshkruhet karta Atlantikut, sepse një kartë e ngjashme është nënshkruar në vitin 1941 mes Churchill dhe Roosevelt, tregon edhe njëherë vendosmërinë e Biden për të rikthyer tek forcimi i marrëdhënieve mes Mbretërisë së Bashkuar dhe Shteteve të Bashkuara në krimin e një rendi të ri, le të themi botror, në paqe dhe për përballimin e sfidave të reja. Biden është treguar ose të paktën ka theksuar se është e nevojshme në nënshkrimi i kësaj marrëveshje, pasi pandemia ka treguar që le të themi marrëdhënie transatlantike nuk kanë qenë në nivelin e duhur dhe është e nevojshme rigjallërimi i këtyre marrëdhënieve për të përballuar sfidat e reja, një siç ishte pandemia e shkaktuar nga COVID-19 apo ato se çfarë mund të shfaqen në të ardhmen. Sa i përket Johnson, është një nga ato deklarata që shpeshherë njerëzit analistët politike komentojnë deri diku si çfarë do të bëj, a do ta mposhtë Biden Johnson në bisedime, a do të jetë një si fati Johnson, një si fati Trump. Duket më shumë si një garë qëndrimesh, në fakt edhe
për vetë atë se çfarë pritet që ata të thonë, të mbrojnë. Sigurisht kjo do të jetë më shumë në fakt personat pikërisht të paktën mediat kryesore kanë marrë në këtë aspekt. Çfarë mund të diskutojë Biden me një Trump të dytë, në kohën që brenda Shteteve të Bashkuara e kishte pothuajse të pamundur të zhvillonte, le të themi, një diskutim sa i përket platformave më shumë se sa le të themi deri diku sulmeve. Ajo çfarë pritet në takimin mes të dy liderëve do të jetë më shumë ajo se çfarë do të ndodhë në zhvillimin ose në bashkëpunimin mes tyre. Por vlen të theksohet se para këtij takimi sërish Biden ka shprehur le të themi pakënaqësinë e asaj që ka ndodhur me Brexit dhe daljen e Britanisë së Madhe nga Bashkimi Evropian, pasi sipas tij sërish, vendi i Britanisë së Madhe ishte pjesë e Unionit dhe jo e vetme, dhe një nga pikat, le të themi, më të nxehta diskutimeve tyre do të jetë çështja e Irlandës së Veriut dhe statusit që do të ketë ajo përderisa pas Brexit, ka qenë një nga ato zona që ka përfituar disa nga, le të themi, avantazhet e të qenit në kufi me Irlandën e Jugut, por që ka shumë disa avantazhe që po vinë në aspektin ekonomik sërish dhe do të jetë fokus qendror le të themi mes tyre. Patjetër. Me interes në fakt pritet edhe prezenca e Bidenit në samitin e G7-s, vendeve më të industrializuara të botës, por edhe në atë të NATO-s. Është vizita e parë e tij në fakt edhe qenia e parë e tij si president atje, por dihet në fakt se cila ka qenë politika amerikane ndaj NATO-s me qendrimet e mbajtura nga Trump, e ndërsa kemi edhe një reagim të Jens Stoltenberg, shefi i NATO-s, i cili është shprehur në lidhje me politikën që po ndërmerr tashmë Amerika për rreth e vendeve të tjera, siç janë vendet e tjera prapë për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, gama e çështjeve që pritet të diskutohet si në samit ashtu edhe tek takimi për NATO. Ajo në fakt Megi do të ketë pavarësisht se çështje do të jenë të shumta të natyrave të ndryshme, dy do të jenë qendrore, një do të jetë pandemia COVID-19, ajo do të jetë parsorja dhe pikërisht çfarë do të ndodhë në vijim, cilët do të jenë hapa që do të marrin shtetet në lidhje me këto. Do me thënë, do të ketë një shpërndarje të vaksinave, si do të ndykojnë samiti i G7-s për të vaksinuar vendet e varfra. Qëllimi është që të qëndrojnë, të tregojnë edhe njëherë vendosmërinë e vendeve më të industrializuara të botës për të mbrojtur tani më ato popullsi dhe ato shtete të cilat e kanë të pamundur deri tani që të vaksinojnë qytetarët e vetë, që të sigurojnë mbrojtje të tyre, deri diku edhe nga ana tjetër se çfarë platformash do të ndërmerren për të siguruar, le të themi, mbrojtjen në nivel të gjerë. Po. Dhe Suata përmbledhta se dhe takimin e NATO, sepse do doja ndalesha specifikisht tek Erdogan dhe Putin. Më pas, po? Pas normalisht një montazh. Po, normalisht. Duke qenë se Erdogan dhe Putin janë dy figura që ai do t'i takoj pikërisht pas samitit të NATO-s, konkretisht do të takohet me Erdogan, i cili është shtuqia duke qenë edhe pjesë e NATO-s, është një nga ato takime që pritet me shumë le të themi kuriozitet për vetë faktin se gjatë muajve të fundit ka pasur përplasje të vazhdueshme mes Biden dhe Putin, Biden dhe Erdogan, për vetë faktin se Erdogan pretendon se Shtetet e Bashkuara i paragjykojnë Turqinë dhe nuk po tregohen aleat, pavarësisht situatës, qoftë në lidhje me krizën e emigrantëve, qoftë në lidhje me shpimet për gazin natyror në detin e Zi edhe në detin e Gje dhe përplasjet që ka pasur vazhdimisht me Greqinë. Por pavarësisht kësaj, ministri i jashtëm Mevlut Çavuşoğlu është shprehur se Turqia pret me tejet pozitivitet dhe presin rezultatet e mira, pavarësisht tensioneve që le të themi nuk janë vetëm të muajve të fundit, ka pasur përplasje edhe gjatë administratës së Obamës, kështu që do të jetë një pikë vendimtare për të parë nëse do të kemi një afrim mes Biden dhe Erdogan apo do të kemi një çarje edhe më tej të situatës dhe për të parë se çfarë do të ndodhë, le të themi edhe në lidhje vetë me NATO-n, duke qenë se Turqia është një nga partnerët më të mëdhej, le të themi, të NATO-s. Biden-Putin? Biden-Putin është një nga, le të themi, çështjet më kryesore të politikës ndërkombëtare aktualisht, për vetë faktin se ka pasur akuza ndoshta të shkallës më agresive të viteve të fundit në politikën e jashtme. Vetëm para më shumë, le të themi, rreth 2 muajsh, Biden e akuzoi Putin si vrasës dhe
ka qenë një kundërpërgjigje pothuajse ngjashme me vet Putin. Po. Para dy javësh Putin bëri thirrje fuqit perëndimore të mos kalojnë dijen e kuqe sipas tij sepse do të ketë një kundërpërgjigje dhe vetëm ditën e djeshme Biden dha mesazhin e tij që do të ketë reagim nga Shtetet e Bashkuara kundrejt çdo politike të gabuar të Rusisë. Do të ndiqet shumë me vëmendje për shkak të sulmeve kibernetike, për shkak të ndërhyrjes së Rusisë në Bielorusi dhe në Ukrainë pas burgosjes së disidentit Aleksej Navalni dhe të gjithë edhe përjashtimit të disa diplomatëve amerikan nga Rusia, 10 diplomatëve amerikan nga Rusia, të gjitha këto do të jenë le të themi objekte përplasje mes dy presidentëve në takimin e 16 qershorit. Por mbetet për të parë nëse pas gjithë këtyre përplasjeve Biden dhe Putin do të arrijnë në një gjuhë deri diku të paktën të shtrëngojnë dore njëri tjetrit për të treguar se do të ketë një bashkëpunim deri diku pozitiv. Një qetësim raportesh. Një qetësim raportesh me të dyve. Edhe tek mënyra se si do të shkojnë më tej. Sfada, faleminderit shumë. Për gjithë çka tham në studion tonë në lidhje me këtë vizitë ndërmarrë tashmë nga presidenti amerikan Biden. Ti e njoh se mirë këtyre zhvillimeve ndërkombëtare dhe jo vetëm edhe çështjeve të rajonit dhe sigurisht do të kemi edhe mundësi të tjera për të komunikuar dhe për t'ia bërë të njohur edhe publikut në Studio Live. Faleminderit shumë. Faleminderit, Megjithëse.